Po sot, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ka bërë thirrje qeverisë që të mos udhëheq me inate, por të bisedojë me opozitën për të tejkaluar situata ekonomike në të cilën gjendet Kosova. Po sot, Partisë Demokratike të Kosovës janë bashkuar kuadrot të reja të fushave të ndryshme nga mjekësia, ndërmarrësia, si dhe veteran të ushtrisë qlirimtare të Kosovës në Kamenicë. Ata janë prezantuar nga kryetari i PDK-s, Kadri Veseli, i cili tha se përmes kësaj synohet të përqohet mesazhi një shteti modern, mesazh siç thot ai, të cilin e përqon Partia Demokratike e Kosovës. Veseli tha se PDK është partia e të gjithëve, të cilët punojnë në forcimin e shtetit të Kosovës.